Më vjen mirë që sot të dal përpara jush me dy poezi vërtet të bukura dhe të ndjera të autores Ela Zdrava. Është pikërisht poezia Dikur dhe sot që ka vërtet një mesazh shumë të bukur, si dhe poezia Lexo. Ky titull besoj nuk ka nevojë për koment, pasi është vërtet një thirrje që sidomos rinia e sotme të lexojë sa më shumë në letër, librat dhe jo nëpërmjet internetit. Do t'i uroja Elës shumë, shumë suksese të tjera. Faleminderit Ela. Dikur, me fis të largët, me shokë dhe fqinj, me bukë me vehte, laheshim tek lumi, ngjisnim male e shkëmbinj. Sot, me sallame çokokrem ku kanë të hanë edhe minjtë, rinia mbyllur xhirove në internet, s'arrijnë të njohin as kushërinjtë. Dikur, duart e gjyshes nuk lodheshin me sofrën plot nipër e mbesa, gjithë gëzim bënin byrek e bakllava. Sot, duart e gjyshes mpihen lidhur mbi gjoksin bosh pa përqafime, pa shpresa. Me sytë nga dera, hidhur hanë një lugë trahana. Dikur vishnin rrobat e sakrificës, punonin me duart e çara, me kallo, e s'ua dëgjoje zënë. Sot, as ilaçet s'arrijnë të blejnë dot. U japin pension, sa për të thënë. Dikur për një tështimë me vrap një komposto me zemrën plot të uronim shëndet. Sot edhe i operuar për vdekje i bëjnë qokat me internet. Dikur fotografonim shpirtin që na buzëqeshte në buzë e në sy. Sot fotografojmë hiçin, pjatat me karkaleca e kërrminj. Dikur uleshim rreth oxhakut duke i lëshuar vend njëri-tjetrit. Sot po rrukullisemi brenda vetes e po kapemi cergave të interesit. Dikur mblidheshim për të kënduar me kitarë apo iso me familjarë e shoqëri. Sot s'e njohim fare muzikën. Si robot këndon i shkreti njeri. Dikur gjyshërit punonin pa pushim me tre breza, gumëzhinin shtëpitë. Sot gjyshërit vuajnë shumë, asnjë ilaç s'i shëron se dhimbjen kanë në shpirt. Dikur shpirti tejmbushej ditëve në fëmijëri, nga shkolla plot gaz ktheheshim në shtëpi, ajo zhurmë e lumtur me vëlla e motra, kuzhina erëmirë me bukën thekur tek soba. Sot të këputet shpirti kur kthehemi në shtëpi. Të lodhur hapim derën, e s'na pret njeri. Dikur rrëmbenim lumturinë në lirinë e robëruar, e sot po vrasim lumturinë në liri të shfrenuar. Dikur ishim shumë të pasur, dhomat e shpirtit të mbushur me dritë plot. Sot, varfëri e madhe kudo përhapur. Njerëzillëku. Përse po humbet? O, Zot! Lexo sa më shumë të mundesh. Ujëvara agimesh do të zbresin në horizontin e mjegulluar. Lexo sa më shumë të mundesh. Në yjësi të pafundme bota jote krijuar. Lexo sa më shumë të mundesh, edhe nga vetja mund të shpëtosh. Botës që krijojnë të tjerët për ty, mos rreziko t'i besosh. Lexo sa më shumë të mundesh, në mes të ditës të mos ecësh i verbër. Lexo sa më shumë të mundesh, të arrish të ecësh në rrugën më të errët. Lexo sa më shumë të mundesh, në errësirën e mendjes do të gjesh shkallë. Ngadalë do të ngjitesh pa u lëkundur. Do të shohësh horizonte që s'i ke parë. Lexo sa më shumë të mundesh. Jashtë shtëpisë mos gjendesh i izoluar. Lexo sa më shumë të mundesh, lirinë tënde pa kufi ke për të jetuar. Lexo sa më shumë të mundesh, aty do të gjesh farat e të mbjellave të tua, do të gjesh edhe ujin për të vaditur parcelat e mendjes, që të nesërmen ta vjelësh bleruar. Lexo sa më shumë të mundesh. Në zhegun e jetës një burim do ta gjesh. Në tokën djerrë të braktisjes së miqve, mbi shkëmbinjtë e kohës sytha të shpërthesh. Lexo sa më shumë të mundesh. Në thellësi të frikshme do të gjesh perla deti. Lexo sa më shumë të mundesh. Do të kesh mbi kokë kurorën që s'e ka as mbreti. Lexo sa më shumë të mundesh. Edhe vetë do të bindesh sa shumë pak që di. Lexo sa më shumë të mundesh. Që rreziku më i madh i vetvetes të mos jesh ti.